Mund të bëjmë distanca të mëdha me makinë, të ngecim në trafik apo të tejkalojmë shpejtësinë në autostradë. Por është tjetër gjë ta marrësh kënaqësi nga lundrimet drejt destinacioneve ku së paku trafik nuk do të kesh. Ajër të ndotur nuk do të thithësh dhe do të jesh me fat që teksa u thon një mjeshtri çiftelisë dhe këngës folklorike të dhuroj një kënaqësi të jashtëzakonshme. Ku verova me qobajneshe U forte një bakun se kam zjete Ka shku e nuse o ka e sovjete Eksploratorët e sprovuar me lundrime në liqenet e Shqipërisë me siguri e kanë kuptuar se ndodhemi në liqenin e Vaudejës. Një paraq se vërtet gjithë peizazhi shoqërues. Duhet mos një lëng të vene, po i zhvillu edhe familjarisht, edhe për turistët e venit, edhe për turistët e jashtë këtij venit që janë rritë mbi tonë jashtë, ta shohin, mos ta harrojnë traditat tona. Nëse ka një tengopje të dëshirës për të shkuar në Koman dhe vizitorët presin sugjerime të reja për aventurat e tyre të radhës, ne vazhdojmë të këmbgulim se liqeni Vaudejës mbetet një vend ideal për atë që të ofron. Lehtësisht i aksesueshëm përmes varkave të cilat mund të çojnë në një mori vendesh, të cilat as nuk i kishe imagjinuar se ekzistonin dhe që ishin kaq të bukura. Liqeni Vaudejës është i pari liqen artificial që është ndërtuar në Lumindrin në vitin 1971 dhe ka një sipërfaqe prej 24.7 km². Është një resurs turistik shumë pak i njohur, por vitet e fundit është kthyer në një destinacion mjaft të preferuar për ata që adhurojnë natyrën dhe duan të eksplorojnë bukuritë e saj të pafundme. Sipërfaqja e liqenit e rrethuar nga kurora e gjelbërt e pishave, teksa kalon me zonave malore, të ofron një peizazh mjaft tërheqës dhe relaksues. Në liqenin e Vaudejësit mund të bësh një alternim të mirë mes banjove në ujërat e ëmbla dhe eksplorimit të natyrës. Në të rriten lloje peshqish si trofta, ballgjëri, krapi e të tjerë. Me nisje nga fshati Ragam në njësinë administrative Gurizi, Bashkia Shkodër, ju mund të mbërrini pikërisht te ky vend. Quhet Mrekullia e Drinit dhe është kampingu më i ri i ngritur në këtë anë. Teleshikuesi duhet ta kenë të qartë se teksa nise nga Ragami në krahun tuaj të majt ke shllakun, i cili vitet e fundit i kaloi bashkisë së Vaudejës. Dikur këtu kalonte Lumindrin dhe relievi kishte tjetër pamje, florë dhe faunë. Por me ndërtimin e hidrocentralit të Vaudejës, ndërtimi i digës, grumbullimi i ujrave, sollën tjetër peizazh këtu. Gjithmonë mas një pjesit vjen një e mirë. Edhe ka menu, edhe perënia për këtë zonë. Ka ma një vend, një pamje piktoreske, turistike, një mrekulli të veçantë. Jo veç për zonën e shllakut, po për të ja fillu për në Vaudejës e të marru deri ku janë 3 hidrocentralet. I prallë.
shllaku i ka rrejt në breg drenit. Këti breg drenit qysh nga vav drenit si deri në fund të Malishmonit e deri në Lumë Shalës, për thuj se komplet këtë zoni ka rrejt në breg drenit, por për në breg drenit i rrejt degët e majet i ka në majet së kollet i ku është bje shka me bukur që mund të kenë malet e Malësisë. Nëse doni të dini se cili fshat i Shllakut e kap këtë vend që na bëri të ndihemi si zbuluesit e parë të një vendi parajs, po ju themi se jemi në fshatin Kroni Mall, qendra të cilit ndodhet 4 apo 5 kilometra më sipër. Sa më bukur a di se është i rrasat i nek, me kur ty pëshitu sipër. Edhe 3 herë sa kja. Shkrepi, i lamë. Edhe pse të dhënat për këtë fshat mungojnë, ne po sillim disa imazhe të këtij fshati të filmuara nga kameramani Marki Gjeka, i cili prej vitesh nuk ndale së promovuari vendlinjen e tij. Me fshatrave të shumt, të cilët ai ka filmuar dhe dokumentuar në rrjetet sociale në siglën Krahina e Shllakut, gjem dhe Kronin e Madh. Sot është lisen, se digura ka ndrinë në lëvizje të lirë, edhe ka pas shtëpia këtu poshtë nesh. Se kanë jetojnë njëz sa dush, plus atë këti molit për pendenë cukal. Plus këtu në zjarët bukra, për mua ka dhe kënësi tjede se me dalë Shllak, zej nërë, zej mikpritje, zej lezet, kënësi, shpirtnore, buzëqeshje, zej dhe njës të mrekullueshëm, si kanë jetu e gjithmonë këtë zona, edhe me fukradak, po të kanë pritet, kanë qitë as bukur sa kish kur i knaqën, edhe jo mrapa që ka shkue rruga, puna, jeta marë, kur ki hëngri bukur në Shllak, ka ki e bajnë e në Shllak. Flitet se nisur edhe nga emri ka pasur kroje shumë në këtë zonë. Vetë gjelbërimi është një dëshmi e kësaj. Dhe jo vetëm gjelbërim, nga stratoke pjellore, por thuhet se nëse eksploron Kronin e Madh, ashtu siç duhet, do të përballesh me shpellat e shumta, identifikimi të cilave ende nuk është bërë as sot, për të përfshirë në një guid turistike që do të tundonte speleologët apo aventurierët e kërkimeve në zemrën e tokës. Unë kam lejem rritë në Dushman, për gjysë në jetës pëthuj se kam bon në Shllak. Edhe sa herë më nepet mundësia, a në fest, a në lëvizjet të rastevet, më banë zemër marë kur shok të vene, kur del në Shllak, se dhe mësë kur del në Shllak në këtë zona, për arsye se kam bo jetën më të mirë në këtë vene, jetën e rinis, edhe kam kënaqësi kur shoj zonat bukra në këtë zona. Dikur fshati Kroni i Madh thuhet se ka pasur mbi 100 shtëpi, por sot kanë mbetur vetëm 15 familje edhe gjatë dimrit. Në verë dalin pothuajse të gjithë. Banorët e Shllakut i kanë lidhje tepër të forta me vendin e tyre. Edhe pse për shkak të mungesës së infrastrukturës apo dhe kushteve bazike për të jetuar këtu, janë detyruar ta ndërtojnë jetën e tyre diku tjetër, kthehen sidomos gjatë stinës së verës. Një pjesë vinë dhe më herët, janë tejet punëtor dhe shfrytëzojnë resurset që t'i jep vendi. Dhe ne do të sjellim një intervistë marrë pak kohë më parë, të një banori punëtor nga Kroni i Madh, Mark Lisi, ja si e rrëfen ai historinë e jetës së tij. Njësë ardhe herë në fshatin tonë. Ti për i shef për shembull punë tona, fshati jonë, me thonë drejten, është vend prodhues, por ne na mungon ujtë. Për tjetër, për shembull, është rruga makinës, se për drita nuk vujmë ne, po elektricist nuk kena në këtë zonë, veç që bojmë vetë me forca tona. Për punën e vnesh, për shembull, që për shefti vetë, është një vend prodhues ky vend jonë, por dën punë, dën mirëmbajtje, dën nime edhe nga shteti, për sa do pak që për këtë zonës. Nuk jetoj këtu, po dalë për shembull se kam shtëpinë këtu.
e dale punoj për shembull një muj verë, ku të ndi një të vneshta, një të gjana si shef, si i kam mirë majt, sa dhe pak kam mirë majt, por nuk jetoj këto. Jetoj me shtëpinë në Shkodër, po vendin e kam me shtëpinë këto. Diqa për shtëpinë, për shembull shtëpinë e kam ba, e kam rregullu, se shtëpia ka kene bame, po e kam rregullu, e kam riparu, e kam vu solet nga që ka kene mlume me qati, e kam prishe, e kam mlu me solet. O dhe si që shef ti sot ashtë. O dhe ndje kam savatu e gjana, për me dal me ne i muja për qefi këto. Ju bëj thirit të gjithë të rivet, ku dhe që janë, si fshatin e vetë mos të harrojnë, edhe dalin e të shohin sa të kenë mundësi. Sa të kenë mundësi me punu, sa dhe pak. Mos të harrojnë vendin e vetë. Kjo dhe lukër ishte. Mirë se të prunë i Zoti. Në gëzuar sakt, edhe nga jeta mirë se ardhën në zonë tonë, pas vas në vartë, e Zotit a prej fare mirë dhe jetën. Ne do të rikthehemi pikërisht te vendi që u bë dhe destinacioni ynë në këtë udhim, kampingu Mrekullia e Drinit. Përsërisim për të gjithë teleshikuesit që për të ardhur deri këtu janë tre mundësi. Njëri është nga fshati Kroni i Madh, por relevi është i vështirë duke ndjekur kalimin toksor dhe nuk do t'u sugjeronin për ata që nuk duan ndalesa edhe në shpellat e fshatit Kroni i Madh. Varianti tjetër është nga Ragami, me lundrim dhe ky është më i përshtatshëm, nuk zgjat më shumë se 45 minuta me varg. Por është edhe një variant i tretë duke u drejtuar në kilometrin e parë për në Koman, rruga automobilistike, dhe pasaj me një varg afrohesh për pak minuta te ky vendi këtu përballë. Ndodhemi në një kamping të ngritur nga vëllezërit Qarri, të cilët banojnë aktualisht në Shkodër, por kanë vendosur të ndërtojnë këtë vend kaq të bukur në vendin e të parëve. Investimet të tilla zakonisht nxiten tek personat që emocionalisht janë rritur me dashurinë për vendin e tyre të origjinës. Të ata shohin të parën, para se investimi të kthehej fitimprurës. Që në çastet e para merr një ndjesi pozitive nga ky vend. Këto ndodhen në zonën e shllakut Kronit Madh. Me këtë dal në Alill, kujtoj fëminin e dikurshme, se i to kam le, këna pas shpinë, po ka zanë ish hidrocentrali, a kënë Drini, e ka zanë hidrocentrali, që është banë vite 70, këna dal tena, dalim ka i herë kujtojmë vitet e fëminisë.
Më në fund një vend larg botës, metropolit, zhurmës, fluksit të madh të vizitorëve, këtu krejtësisht e kundërta. Përjeton aratisjen më të madhe që mund të kesh bërë ndonjëherë teksa eksploron natyrën. Është shumë e nevojshme dhe e rëndësishme njëherësh të të shohin syt diçka të re, një vend që nuk e ke vizituar asnjëherë dhe që të ngjall kurreshtje. Po mund të bëjnë plazh, ka vende turistike, gjana të bukura me pa, është rruga e makinës deri në Koman, aty përhapen masanena me luna, është anija male, nga Vaudesi, me luna, me gjana, motorskafa. Gjëja e parë që provon teksa mbërrin këtu është ndjesia se do të dashurohesh menjëherë me këtë vend. Të zotët e kampingut kanë bërë diçka thjesht dhe funksionale, pa derdhur beton këtu dhe tjetërsuar vendin. Ata kanë vendosur gjëra të vogla duke e ruajtur harmoninë me natyrën. Ata në fillim e konsideronin një vend ku mund të mblidheshin me familjet e tyre në verë, sidomos në kohën kur vinin emigrantët. Por më tej, lindi dhe ideja se përse të mos e shfrytëzonin edhe për të siguruar të ardhura, pasi vizitorët janë të etur për të zbuluar vende të reja. Për momentin në plazh familjar, vim me familje, me njerëzit tonë të afërt, kalojmë, bëjmë në i griljat, për çështjen me kalimin e kohës, është edhe pse jo, është zona shumë e bukur, frekuentimi i turistave është gjithnjë në shtim. Janë njësër aktivitetesh që mund të bësh nëse zgjedh të vish te kamping Mrekullia e Drinit. Të lundrosh në ujërat e pastra, të zësh peshk, të eksplorosh natyrën apo dhe të provosh alpinizmin në shpatet afër, hiking, fotografim, studim në florës dhe faunës e të tjerë. Pre aty mund të vizitosh edhe shpellën e pëllumbave, pjesë e fshatit Gegaj. Në fund të fundit shllaku si njësi administrative është një thesar i pafundëm vlerash. A knasi kur kushdo si ka kalon shllak, kushdo si ka pi kafe shllak, ka kamer i bukën shllak, a ka fjetë i natën shllak, ka shkuj knasën për atë nejë si ka ba, por ka do kosi ne në largun prezesi shumë edhe kena lëshu këtë zone, kena lëshu e gjasi e pa drejt, por mbat sjefi shumë kur bat festa kështeja, kur bat një aktivitet, kur dikush rikthehet e punën, pra më duket si kur a gjall jeta për zdytit, kur rikthehet njerëz e punën, si është kjo personi këtu për shembull, si po më duket si kur a gjall, prap dikush janë gjallë atë mijat e këtij vendit, edhe po shoj gjatë bukur se këtu në këtë pozicion ka lezet të vish i ditë pishi kafe, të rinjsh, të bajsh i dark, i mjes dit, i neje me shok, edhe po më pëlqen kush ka punë këtu i lumt. Dhe pasi ke kaluar një ditë të lodhshme, por teje të bukur, të provosh gatimet tradicionale që ofron kampingu, ku një pjesë të prodhimeve i siguron nga të mbjellat aty pranë. Pra, vizitori provon perimet e freskëta, por dhe peshkun e sapo zënë në liqen. Dhe kur të ka shijuar çdo gatim mjaft, shtrihesh në shezlonet pranë bregut dhe e shijon tingujt e natyrës, banjot në ujërat e pastra dhe relaksin e pafundëm që aq shumë e dëshirojmë të gjithë. Këtë pozicion do të shojnë edhe tjerë, se sikur kë ka shumë vene, qoftë në nelt, qoftë brizevet, qoftë në zona, si janë shumë zona të bukura, janë skutat pa, me janë zona të pa konsumuar me fjalë, janë shumë të virëzë. Edhe ka lezet, kusht mundet me investu me bënë i gjatë bukur, u baj thiri edhe u lumë të u shkof marë gjithë se cëllit. Këta fëmijë simpatik që shihni janë nipat e këngëtarit mjaft të njohur nga shllaku Mark Vadës. Të dy jetojnë në Itali, por gjatë verës dëshirojnë të vinë pranë gjyshit të tyre. Vijnë për të parë vendlinjen e të parëve dhe të mësojnë çiftelin. Janë të moshës rreth 12 vjeç. Jeta këtu ndryshon shumë me atën në Itali. Këtu janë të lirë të lëvizin në natyrë, të provojnë aventura të reja, të dëgjojnë histori e gojdhëna dhe të mësojnë meloditë shqiptare të luajnë në çifteli. Unë jam Almir Kola, jam prej Dushmanin. Unë jetoj në Itali, kam marrë jetoj në Shqipëri për qef me mësu dialektin e me mësu qiftelien.
Herën e parë se jam njërtu pëlqen fort. Unë jam Albioni, jam prej Dushmani, kam arshitu me gjetu për 3 muaj me gjyzat njem, jena qëtu një shplak. Secili nga nipat ka çiftelin e tij. Këtu nuk ka nevojë për pentagrame apo nota muzikore të shkruara. Këtu mësimi merret duke e praktikuar. Janë këshillat e gjyshit, të cilat më pas përvetësohen dhe bëhen prova pa u mërzitur, sepse rezultati nuk është se vjen shpejt. Dikur djemve në kullat e lashta u mësoi çiftelia që në vogëli. Është mosha që lejon të kapen shpejt melodit dhe më pas duhet ushtruar vazhdimisht. Por kur vinë me pushime këtu, kanë gjithë kohën në dispozicion për të u lidhur pas çiftelisë dhe mësuar edhe këngët që i këndon gjyshi. Dhe pasaj kur lodhen duke mësuar, zhytën ujrat e pastër të freskëta të drinit dhe nuk i largohen për asnjë çast gjyshit të tyre, i cili qëndron ende si një malsor i fortë duke u kujdesur për ta. Të kënaq hapësira që ke në dispozicion në këtë vend të bekuar, vërtet mrekullia e drinit, ashtu siç ka dhe emrin. E kur mendon dyndjet e vizitorëve në shezlonet buz vjes breg detare, e sidomos zhurmat e pushuesve, lehtë bën dallimin dhe e quan veten me fat që je këtu. Vetëm në të radhë do të dëgjosh zhurmën e lehtë ndonjë mjeti lundrues që kaloni vetëm në këto anë dhe menja dhe shkon te Robinson Crusoe, me ndryshimin se këta rëtisje mund ta mbash nën kontroll dhe jo të harrohesh në një vend larg botës. Këtu ka një rrugë nga e cila vjen, por dhe kthehesh. Këtu mushkërit mbushen me ajër të pastër dhe kurora e maleve siguron që stina e verës të mos jetë as pak përvoluese. Një fladh i freskët të shoqëron edhe atëherë kur metropolet digjen nga i nxehti afrikan, siç e etiketojnë her pas here. Ne lëvizim paksa me varg në brigjet pranë, pasi do marrim disa miq që dëshirojmë ta shijojmë drekën së bashku me ta.
Diku më tej kemi një grumbull miq më shumë që po na presin të na bashkohen në barkën tonë. Një pjesë e prodhimeve me të cilat u përgatit dreka u morën nga ky kopsht i shëndetshëm, i cili ka fuqinë të përballojë edhe flukse më të mëdha vizitorësh. Kjo nuk ishti, mirë se erdhë. Për një u zotë marë. Tjeta ju i bura. Faleminderit kusho. Tjetat të mira. Kjo thëldu Krishti. Jam falë, po. Zoti unë roft e ofri fëmar të njetët. E mora gjithë. Parkvota, mirë se na ke ardhë këtë neje. Edhe turoj shnet plot me familjen tane dhe me kushrit e mi që janë kushrit e babës tëmë. Kusho, këtë vend kronit madhë prej shlakut duhet me e gjallëru. Për ne, për të ardhmet brezit ton, edhe për të hujt. Kena vend, mi prit me bujerin e shlakut sa ma mirë. Datë linja marë qarrit, ka kenen këtë trull. E lindja ti? E linja ti, ka kenen një këtë vend, është rrit, është bon 4 vjeç, atëherë ka pas nevoj me u transportu, si ma shtetit që ka kënë në atë kohë. Mytja ujit, largimi. Mytja ujit ka kënë, që është rritë drini në këtë vend, dhe i ka zonë shpijat, edhe keni pas 20 deri në 30 metrë, me të mdetin e malqit ajrore, shpijat tuja ka kënë, e para Numatia, e dyta Pjetër Dheshi, e treta Ja Glazri. Preserina ka lani bukuria dhe... Ishe me ne kjo të do Krishti... Gjithmonë e jetë. Kështu se një mjetë të nga tjeta i bura. Tjeta jo të të bëf mirë. Ka zha ma lezet se me pira kje me ne kështu në këtë natyrë me bura dhe shlakut. Këshin e ru. Me isho dhe gjithmonë e pim bashkë, arrim bashkë, e ma shumë her tjera... Zoti trujt. E shkosh i marë, e njesha mirë për ju. Edhe na mirë për ty. ty. Tjeta i tonët. Tjeta mirë të bëf mirë. Është një dreke thjesht, mes miq të mirë që ndajnë në bashkëkujtime, traditat, por mbi të gjitha dashurinë për këtë vend. Tash unë nuk jam ka kënes për shlakun as për dyshmonin, po i kanë të përbashkët, i kanë kombëtarë si mbledh njerëzit, edhe një në vendin mirë gjithkush. Si ta dish? Atëherë po kryejmë prapë si mas rrot. Do zama. Prizreni mori Shkoder, hajde të rrim se të kam motër, me redursin e Tiranën, se da kështu e gzojnë ananën. Unë thraspeje dhe Gjakov, i drejni Zlape dhe Rugov, vjen Deçajni e Mitrovica, i Kaçaniku e Kamenica, vjen Gjilani e Prishtina, i Ferizaj edhe Glina. Kështu në kalas bashku të rina.
qurin djallë ma trim se zajna. Kish prej qurin ma trim se zajna, si shilidh kur shysh se ka lidh najna. Në qetësinë e asaj parajse, me siguri tingujt e çiftëlisë mbërrin edhe tek ato parka të pakta që përshkojnë liçenin e Vaudeës, me piknisje nga Ragami e deri tek ura e Komanit. Do i konsideronim turist fatlum që kanë zgjedhur të eksplorojnë këtë pjesë të natyrës që ofron ky liçen. A nuk do të ishte një zgjedhje krejtësisht e reardhja pikërisht në këtë liçen? Me qindra vizitor torturohen në tronditjet që sjell udhëtimi për gjatë 1 orë e 30 minuta në rrugën që të çon në Koman. Ndërkohë që ata fare mirë, edhe kur nuk duan të ndërrojnë destinacion, për shembull lumin e Shalës, të provonin të vinin pikërisht këtej, Lundrin, në këtë liçen, i cili mbetet ende i virgjër, i pazbuluar dhe i pashfrytzuar për vendet piktoreske që ofron. Në një hijet e manit, mu kujtu nërmen zamanit, me ja kjojt halët të t'nisonit, me ja kja halin e pak, ke shiri e u bojna plak. Jam ba plak si thon mahi, e njoh vetin e djallet e ri, flok të kresi korbizi, vesh cigare për meni, e u kam të shpejta ku të dush me hi. Zjarri në kamping është gjithmonë i ndezur, një simbol i mikpritjes dhe dëshmisë se këtu ka jetë. Po ashtu gatuhet në çast dhe shërbimi është i shpejtë e bujar. Edhe pse kamping Mrekullia e Drinit është në hapat e parë, këto grupet e para të vizitorëve kanë nisur të vinë, edhe pse pjesa më e madhe e tyre deri tani ka qenë kalimthi. Turistët këtu vinë, veç kalojnë, shohin, kanë interesim, u pëlqen. Dërsa sot ne do të mirëpresim një vark me vizitor izraelit. Të zotët e kampingut kanë gjetur një mënyrë origjinale për të treguar mikpritjen, të veshur me kostumet kombëtare, 2 fëmijët Luisi dhe Pamela, do qerasin vizitorët të cilët e mirëpresin këtë ide dhe ndalen gjatë duke komunikuar me fëmijët. What's your name? Luis. And you? Pamela. Hey, my friend. Hi, bro. You see? Very good. Next week again. Where did you come? My name is Yoram. Me syre ka dhe influencer që nuk e lën rastin pa shfrytzuar dhe duke realizuar një video të bukur me 2 voglushët, gjë që nga ana tjetër ndihmon dhe kampingun të promovohet. What's your name? לואיס. and Pamela. תראו איזה מתוקים, הם קיבלו אותנו בתלבושת מסורתית. אנחנו הולכים לאכול כאן ארוחת דגים יוצאת דופן, עם בירות ויין ורקי וסלטים והכל. ותראו איזה יפה כאן.
תראו, זה יפה כאן מסביב לגדות האגם. הולך להיות כאן כיף אדיר, פשוט כיף אדיר הולך להיות כאן. אנחנו הולכים לבלות כאן אחר צהריים נפלא, יחד עם החבר'ה האלה, יחד עם אבא שלהם, עם כל האנשים שפה מסביב. הקבוצה כאן הולכת לקבל ארוחת צהריים יוצא דופן. Turistët e huaj nuk paraqesin kërkesa të sofistikuara. Ata menjëherë krijojnë një ide për vendin, i cili mbetet arsyeja kryesore për të cilin janë këtu, por nga ana tjetër kënaqen me atë që ofron zona, mjafton të jetë e shijshme dhe e freskët. Duke që qëndrimin në kampingun Mrekullia e Drinit, po e shijojnë tej mase. אילן באבן, שבויה שבויה בחלומה. העיר אשר בגג יושבת, ובליבה ליבה חומה. ירושלים של זהב, ושל נחושת ושלו. הלא לכל שירייך, אני גינו. Një vend kaq i thjeshtë dhe me kaq magji për vizitorët. Po, sa vende të tilla ka përgjatë gjithë brigjeve të liçenit të Vaudejës? Kisha bo edhe i thirrje për pushtetarët, si kanë kaluar tash 30 e sa vjet, ishte desht me studiu më mirë këtë zonë, me bë diçka më të bukur, me i dhënë diçka shoqënisë, me i dhënë diçka rinisë, si ti marrin malli, ta keni rrugë, si të shkojnë me atë makinë deri te shtëpia ku ka pas gjyshin a babën a, ta pini ujtë ftofta i kruës se kanë pitë partë e tia, të bojnë një diçka të bukur, se jeta është e gjatë edhe inshallah gjithë që shkon marrë mirë, këtë në ore shnet e punë të marrën këtë vend, edhe tjerëve që mund të investojnë marësijet ku dhe tjenë në rrugën taksorë, jo presh në stanët. Le të shërbej kjo iniciativë për ngritjen e këtij kampingu kaq të mrekullueshëm, për nxitjen e mjaft banorëve të tjerë që banojnë brigjeve të liçenit. Ti japi një jetë këtij vendi duke bërë ndërtime të tilla kaq të këndshme, funksionale dhe në harmoni me natyrën, duke i shërbyer vetes së tyre, vendit dhe vizitorëve. Tashmë destinacione të reja na presin të gjithëve. Shqipëria, vendi ynë, nuk ndale së surprizuari. Është koha për të njohur më mirë dhe për të kuptuar vlerat e saj.